Show, questo è Hamza Maps TV, io sono Hamza. E se non ti metti in video, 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 ti metti in Instagram, Hamza BTC Pace, Hamza Underline Maps TV, e kush kon Facebook, ne ta ban fashion like, Hamza Underline Map and Don TV. Free Fire, djem do, jo, pardje, po pardje, në ka dhon do screen, do skin a free, nuk e di pse. Në ka dhonë këtë në ka dhonë e plët tjera. E plët tjera në ka dhonë, po në vendosa mi a dhonë që këtë. U vejzit ka vajlujt këtë loj. Edhe shko të vajlujt e vejzit. Klas skuatë ranë këtë njëherë. Vish klas skuatë. Ok, vish klas skuatë. Kështu që veç u vejzë ka me lujt të ashona u vejzë lujt ranket. Ranket ka me. A veç ranket e kështu? Ranket. Okej. Hajde. Kënda, këtë telefoni jam dhe... E dhejnë atë i pikurin më shumë. O, vite telefoni. Ani, hec, hajde. Që, ku tush këte, hajde. Më ka shti me lujt ranket. Okej. Hajde, në bim shederën. Hajde, ka dhe të shau të rekordu. Yes. Pin me nuk së dy e ka patë një kam bërë unë. Pin bronzë dy me ka bërë silver një. Dhe lënë e porë që e ka lytë me bronzë për të telefoni jem. E ka bërë 28 kilë sa buja. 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 Boja. Buja është. Boja, boja. O, le dzotë u, o budal. Boja. Hajte vejnë da me ka. Të ka zëmë liver? Heke ka atë se të pëngon, heke? Kam. Atë pikën. Cëm? Mrejna, te harta. Ku ma ka që mundi? A, në shka jo vejtë lovë. Se o gjovë një me të kite pata për se më rrë dhe një me të kite. Hajde. Hajde, o, më gjarë të dhejtë që paske morë. A petë, sa shumë. Pikur s'ku në po këtë lojë më gjarë të dhejtë. Që këta? Po. Lëjë së palidhe. A, palidhe. O, hëmë palidhe, dësa palidhe. O, që ajo? Skarel, ka budal? Lenëm. Çiki, a sa lënë ti? Po, vesh. Skare vënë mora. Mani po shes. Sa ti jam? Ta shoh më sa më son te kam e i sigur. Çe, çe. Sigur, dhe vjen sot, rjuve shkaftenini, kam e i live edhe kam e qel rumba. E nashti ka me hedhe unë, ka me hedhe unë vejzit me lujt, që se lunë mirë. Edhe jabuni, ajsh ka fiton në rumë, merë ose diamant, ose shatat. Ose alokun. Ja, alokun se. Ose diamant, që ashtu, ose diamant, ose shatat. Për mu shkon më minë shatat,
Po më bëu channelin edhe kish më mrej më shumë suba edhe kish or normal, rrum turi më shpejt. Po ju vesh kasetin e 4000 subscribers, vjen rrum turi i parë në channel ton. E kështu që qofse ju në vejzi mirë, ja me lujt, me bo boja hati me fitu, e mona në sharat pi youtuberit dhe real, si. E shqiptar pi kumanove i ko 15.000 subscribers. Për ju vesh kasetin. E din, am za krejt e din. Sa për më zumbër, fatë. Dhe uj? Po. Uj, këpër për kore. A që për më dojë për për të? Pa da, dhe prit njerë, duhe që këtë lë. O, së më priti. Dush me lujt. Ma shpejt, o më za. Ska uj. Më ka shtetë zani. E ku më haqë ujnë, ke. Njerë dhe të shumë më rapru dhe ujë, se zajte, pa zani që shumë ka shtetë. Vesh do që shto ka dhe. Qëta e mu shtetë zani, e kjo ma shumë. Ma dhe ma shumë. Kuj janë bërë nuk batë? Ne trof me një aqo. Në zë të më të ujim. Dajte njeri i has një. Njerës me që këta? Shka ki po, po dal! Më 500 që me që këta i dridhe sot. Oh, hajvani! Ska rejlin, ku i ki? Kam gjithë. E, që të ki mor dy arën prej në gatit? Ti për me mik njerën qëta i dush me shku shumë gatë. Për shë zgu një ndorë. Për me mi dush me shku shumë gatë, ndroje këtë. Unë se diku e kam lanë. Ani, ndroje me... Me një kalash. Ani, ndroje me më 6-10 në këtë. Me për 4-10. O, bon fire. Bon fire. O, kje ka ndru. Tja. Ja, vërë. Qa e dhe në kërpurë të qashtë? Më shko të dro pëse të fshinë në kush. Në të snajtë. Më për 4-10 që në dush me në rrugë. Se dhe në kam në shkare. Po mërë në i kalash këtu. Si më shko qashtë shumë. Të shko këtu. Më se kam në. A, po në me këtu, ke. O, hajvan, jo është këtë, jo këtë mëre. Lopa. Kada është në të të kohë, mëtë. Hajde më të ja, thove jam pro. Okej, edhe 12 vejta, gjigji. Po, s'ko njerëzi, s'torin si bossa, dhe shonë një dalë si bossa. Njerëzit lujnë save. Që save? Ka funi, i dalin. Për me mund ma shumë pik. E bërë të telefoni jatë. Shumë ka nda 6 vejta për para. Ha? Ha. Shka të shterë ka bërë të një ti? Se dhije. Më zbanë ato se lëshë. Po më bëhët. Po të bëhët e më zbanë. Po sa fëtë. O, dropi. Të dropi më në shko?
Powiem też o tej drogi. Bo drhejt me daj po te budel. Ik, ik, ik naar school. Ik, ik, ik. Ze daar is wel. Ik ze pa aan mijn snijpo po korin te stijka. Schoen je wel? Schabonne. Dus moet schoen neem, tjoos. Zo'n net paard. Oh nee, maar ik heb het niet gezet. Kijk, zie je? Drei. Oh, gimero, gimero, gimero. Jo, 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 maar doe je? Ja, ja, ja. Wat al los, apé, doe je? Zet je toe, schoolbord, hij zet ook een schoolbord. Kijk, hè. Ik zie wel eens de kurkhoor. Gewoon, kom maar daar. Zijn we ook in Pipperman zitten te pzet? Ja, zeg je wel. Jo, kom, nu nog met trouwens. Apries het, joh. Ja. Ah. Ben je wel? Oh, je huis maar eens in. Kom maar. Hado, hado. Misschien schreef je met het pas. Hado. Dat is even te leuk. Ben je wel met je toets? Leuk. Zou je naar de prij, kijk. Zit je zo? Se që së këtë dhe me ke vëjtë sproja, fitoj rapë. Fitoj rapë. Pop, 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 pop. Ue. Su rohu të shorë. Oke, dhe nëmë vëjtë, a këna hinë top vëjtë që është shumë mirë. Në që të bia këtë vëjtë. Vëjtë që këtë hajtë gronë. Ta, që më qëtë që. Oh, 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 mega. Oh, oh, okay, danger, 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 kid. Hey, kid, don't get it all. Mary Katana. Nuk është kësë në danger, oj. Aje danger, oj, du të mërë të këmejnë. O, kejrin, kejrin, kam përshku me mërë, kejrin. Kejri plasë. Aje plasë, oj. Ja, ka shku, oj. Që më rëko? Ua. A ke qatë? Aje. Aje, ka shku, oj. Shëtë në këtë loja. E tre vejta. Katër të hetë shëtë në doke në këtë loj. Së vikanë të kështë da. Pop, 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 pop. Të për së vikanë të bëtë ta. O, buda, o, buda, o, hajvan. O, i ljop. A, një plumë, një plumë. Hey, easy. That kills us. No, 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 no. Come at Hongwoodski. Come at Hongwoodski. She threw us at me that on a kusha, yeah. Cha-cha-cha-cha. Hide, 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 hide. Whoa, pass me through shotgun. Hajde, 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 hajde. O lebe mu se herë, dhe mu zë vatë qohë një herë. Okej, s'kena shumë pengin, të nejti shumë mirë të të shku, 7 killsa, hajde në top 2. Hajde se kur të më gjojë një arëm në e zilëte. Qaj zida? Miro. Që pa i një poshtë që të kofi. Vanë të luti, të luti, të luti. Hik, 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 hik. Hik më ne hik.
mos u plas. Hej, këtë luti që sa flot me mor lut plas me njerë ajo mina. Ose e myt, ose e lëshëm blo. Dhe ta e ti në sinja që e ku është. Nuk plas që tash. Se unë e këm hangër që këtë forë qështë. Po më shku me mor lut dhe më kam myt. Po mu ma që të ku që po. Po e dite. Ti e ki mëntu. Boja. Bojoj. Çfar bojoj? Se dhe kur bëhet boja kokitë. Ja, bo. Gjigi, sësa, sësa, sësa je, sësa je. Jo, jo, bo dal, bo dal. Gjigi, më shërë në një. Konver, të kjo të kjilësa. Të kjilësa. Të pa mit? Më përrej, të pa mit. A dhe, të kam në dhe. A ta në sëllër dhe? Po mre. Nubi dhe Silver 2. Okej, ma fësëm li 7 kjo se e pot. Ajo klaskuat keve sa për nëzhej mjese ranket u vejzi i ka po shosh pupla tja fka nëzhej. Shtu që më mërë mja që ka pëlqy që kjo video. Më saroni me bo like, share. Më saroni me bo më subscribe. Ka da një rëndë të foli. Më saroni me bo like, share, subscribe që këtë video, një like, share, subscribe, avita. Më sani me bo like, share, subscribe, edhe shkruni në komente, shkruni në komente, apo do, u vejzë alo me bo video pite akonti jem me lujt ranket alo. Shtu që më mërë mëna që ka pëlqy që ka video. Ej, njës. Banja subscribe, u vejzë. Edhe pse, këtu postoj në ma shumë video, po s'ka lidhë. Shtu që banja like, share, subscribe, edhe shemi në video në tjetër. Peace.